vetëm se kapota me zhvesh diçka që ja dhoni element që nuk është e plotë ose e vërtetë e saktë, çu shpejt thonë ju, është që nuk është bon askundra veteranëve, askundra çikës. Veç lutna diçka. Nuk është Bekim Haxhiu Kamishi, përfasuesi i vlerave të luftës. Ka qenë një ish pjesëmarrës. Diskutimi se është kput një fjali, se është montimi keqi, dëb të bon. Ai për një kohë është protagonisti, po protagonisti, po nuk e kemi në originalin, ne ta tregon brat për shkolla ku ka marrë. A për atë çish da pesimiqet, për njëri të ka marrë. Apo për volinet apo për atë nuk e kena marrë. Këto janë organet e drejtësisë për këtë çështje, kështu që s'kish ai në teoriat konspirative, organi i drejtësisë është fakt. Po duhet me padit. Ka bëu emision ne shumë për këtë punë. Unë pe lut na juve sa trego ku e ka marrë. Po duhet me padit. Padit, kush me padit? Padit, e padit kushdo që për fol. Un padit zbajnë një njerëz që s'e ka asht drejt për këtë punë. Zoti zgjidh. Ti s'ke përfshin, s'ke qenë përfshin. Jo përfshin. Po po, ne vesh në shkputje të asaj. Bekim Haxhiu Kamishi. Është i për fol natë, jo si çlirëmtar, jo si burrimier, po si propozues i një emocioni, i një procedure, i një ligji me përfituar nga nëse mos flasim për karakterin e njerëzve së mirë. Jo për trusin, është mirë për karakterin më fort. Për veprimin jam të fol. Për veprimin po. Veprimi na ka sill një përpjekje shumë mujshe me përfituar te trusti prej personalisht ai dhe te përfituesit e tij. Është trusti çka ulën këtë. Ka qenë këtu i pjesa e Tina i përmend. Kim Haxhiu është përmend në test vetëm me kërkesën e tij që ka punë se votoni trustin. Po jo si shlirimtar, se në përshlirimtar kënë aspekt, spes mi lista sëpska, ose një... Zotizhiva, për me si përmjë shmona... një qështi. Në fakt, a do të ndërmire ndo një veprim juridik, ose a mendoni që do duhe ndërmire ndo një veprim juridik karshi listë sërbe, për kundër që e ka ndru kryetarin, ose kryesin, që ka do që ka ndodhë. Qasjen edhe politikën e saj nuk e ka ndru në karshi shtetit Kosovës. A do të mund të ndërmire diçka konkretisht ndaj këti subjekti që e ngretet shqetësimin në vazhdimësi? Unë për përpozoj juve, po, do të ketë, veç të lutëm, kur thamë po, është për ata që janë përfshi rrëdhimisht për përgjësi që kanë pos edhe në subjekt edhe në aktin e terrorist. Ku çdo që na mundam me pas ide dhe propozime, mirë po vendimet i përkasin organeve drejtësisë, me ndo drejtësinë a ka pas as ka pas përfshirje. Që nën kupton, në masën që janë përfshi, çash kanë përgjegjësi. Ata janë kategori kushtetuese. Janë të përfshin, përfasun në kuvend. Si krijes parti parlamentare. Parti parlamentare. Ata sot e kanë bojkotin e plot në kuvend.